Kuptoj që kësajna për me i duhet një approved prej babës të sajna që mu nuk më pengon diçka rreth teje dhe Gimbos. Tani! Love you! Babi! E mreti. Hajde, mirë se erdhe! Selin, pas kërkesës që Gimbo ka bërë në dhomën e rrëfimit për një darkë romantike, vetëm për vetëm, vëllai i madh ju njofton se është momenti të shkoni në dhomën e surprizave të dy. Është një nesër më bë gati edhe unë, se kemi shku më të poshtë me vete. Mirë. Okej? Mirë. Hajde tash. Qika jam me mirë se vjen në tryezën time, cilën e kam përgatitur për ty. Bëna një cheers, unë e të vëllai ma. Unë mendoj që kam shumë kimi të mirë me ty. Kur dy njerëz e dy njëri tjetrin kur s'un i do. As mrena, as jashtë, as kurkun. Do sane që e kum një vetën që duna me a thonë, ja kum thonë. E nuk kam pas nevojshme që me ty me pas një diskutim. Ne të dy merremi vesh shumë mirë. Çfarë më pengon mua shumë janë mendimet e njerëzve këtu brenda. Unë besoj pak më shumë se sa kam besu, po jo 100%. Normal. Gimbo meriton pak më shumë vërtetësi. Vende vende nuk ja shpreh gjithë mendimet e mia, në mënyrën si unë vërtet ndihem. Presoj shumë që familja jote ka më vlerësu mu për njerin që. Unë po du një plak me ty Te U kënaqa, ishte shumë e bukur. Po më ka bërë të ndihem shumë mirë, shumë e veçantë, shumë vajzë. Më ka rregullu ditën, natën, javën. Prej pëlqimit që kom pas për të, kom fillu me pas ndjenja për të. Momentet kur e shishëm si njëri tjetrin edhe i kallishim që ej, për një me na i. Ti pse s'po kallzon që pëlqej shtëpi? Sa të thoja edhe njëherë? Pse s'tu po Po pse do ta them? Se po du me një, po kam qef me një me vesh Pse ta një. dëgjosh ti? Kush je ti ta dëgjosh? Çu? Jo, jo. Çu? Jo. Jo, unë kam po. Qa ki? Qa ki, Turpkia? Dhe mi këmbët. Ha? Do? C'est un mot qu'on pourrait inventer. Dua që avash avash, ndoshta të ndërtohet një gjë shumë e bukur. Oh, Lucifer, oh, laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda. Kom e mbajnë men shumë që datë. Edhe nuk kam me harru që darkë me të. Se di ti që e kisha pas shumë nevojshme me bo një darkë veç me të. Te për shumë kom qef me puth, po e kuptoj hallin e saj ku e ka. E kom gjetë unë venin tem, se aty kur gjo nuk them, se me ty shpirtin flen, e n'krat e mi. Erën tonë kur e ni. Më ka shiju shumë darka me ty. Shumë, shumë fare. Marko të për ty. Ardite. Mire. Ha, do më shku më këshyrë, ha? Hajde, ka për kuriozitet. Rebe që të Allahi. Gimbo jem Big Brother. As një jetë se kam. Mirë. E më hapitë. Jo, nuk e Jo, po Vetëm mua mos më reago ashtu. Jo, më hapitë. Se thash, mos shko, Qa e edhe t'ja apet shkon. Ki ti punë diçka me ta. Unë kam punë me Arditin edhe me situatën që nuk ka nevojë të agravoj situata ashtu se nuk jemi në rrugë. Edhe unë të thëm ty rri, mos shko, edhe ti shkon apet e bën qitë punë, edhe kur të vi unë e gjoj ty në mes. Okej, mua mos më flit ashtu. A, jo mu se më flit ashtu, apo? A, ne, lërë Mua mos fol sikur unë jam fëmijë. Nuk më foli sikur më kon fëmijë, po më vjen e nou. Inati shko te tualeti, shkarkohu dhe që fol me veten tate, qetësohu Te tualeti unë shkarkohu? Po. Po, ke po tani moment shumë mirë me ty edhe në fund ti qosh kënin mes e donat këllësharit. Po, nuk budalla që vjen. Kjo është, po dhe unë e budall, mirë e kiti, s'ki fajt, u lirë me ma familjen, jo ti.